Teksa flasim sot, është duke u çmontuar një ndërtim pa leje në Tiranë, në shkollën Kristaq Rama, në një nga rrugët më të frekuentuara të Tiranës dhe një nga zonat më të banuara të Tiranës. Një shkollë e cila mbante emrin e artistit madh, por emrin e artistit madh e keq përdorte si një licencë për të okupuar hapësirë publike, siç është trotuari i rrugës Komunës Parisit. Prishja e asaj ngrihine sot tregon që jemi të vendosur për të mos bërë asnjë lëshim dhe për të mos pas asnjë tolerancë, pavarësisht se me çfarë emrash dikush e kamuflon palishmërinë e vet. Kemi filluar bisedimet me fondin amerikan, me fondacionin amerikan, i cili ka marrë përsipër të konsideroj kërkesën për të modernizuar dhe për të kthyer në një pikë turistike shpellën e Pllumasit, kurse fondi shqiptar i zhvillimit ka marrë përsipër të bëjë rrugën. Dhe në këtë bashkëpunim mes fondeve të qeverisë shqiptare dhe të bashkisë dhe fondeve të fondacionit amerikan, do të mund të kemi edhe një rrugë të re, por gjithashtu dhe një nga pikat besojmë ne me më shumë potencial për zhvillimin e turizmit në këtë zonë.